Norbert! Penal. Luat foarte pasăm ăsta. Fort. O să Povești, mami e ce stă, se ce șche. Haydi Orber! Bravo! Haydi! Haydi Orber'ı sarışa çat o! Bravo! Say for Bayonne. Haydi Mehmet! Forti pas kam shumë. Mesin për të nuk alas që jenë. Ja, shumë forti në shtatë. Ke uke vëllat që të bashkë. Aj, nuk ta! Se e këllë e gjepë e rëndë. Kësë të fatë e rëndë. A hini arbe shakë shtë? Mamed! A hini arbe shakë shtë? Ta kanë hubë dje! Arbe, ja. Kala, kisho, kala! Po, po, ka hut të abja. Që kështë që përtit ke përtit. Po.
Bravo! Haydi Arber! Bravo! Bravo Arber! Mos bash gjoll! Entra Livio! Entra Livio! Mos e lsha! Arber! Hajde Noli! Bravo Arber! Bravo! Andi, Albi! E no, scala! Ecco, Livio, le spalle della zanna! Appoggia, Fiore! Dut. Çuğ Muhammed! Hadi buraya mafak edin. Ha? Hadi buraya mafak. Ay ne çıda ya? Ay yayın mı? Muhammed! Çuğ!
Bravo, Muhammed! Te din ti ku duhet mërzu? Vis të fush aty të... Të gu... Të gu alla tyne. Po. Nes, për ti ti pak. Deshe forta. Orberuje nonshen. Bravo! Shtyje! Bravo, Orber! Heke! Osman! Bravo, Alboni! Isho! Altissimo, Licio, ce la fai! Dai, cattivo, cazzo! Oh, bravo, Bayram! Haydi haydi Osman, Osman! Osman, Osman Şah! Bravo! Haydi Alboni! Thank you.
Hajde! Orber! Bravo! Bravo! Bravo, Sven! Mos u dërzoni se hani tjetrën. Japni, hajde. Abri! Caruso! Caruso! Volta la barra, sta cavalla. Bravo! La palla, Ciccio. E palla di nuovo sta. Sì, sì. Hekka! Po qeshëm bat, që e trejkan. Cilë të apin orber! Kuku. Eke, bravo! Sa i forte. Hajde, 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 hajde! Hajde, Alban! Ma salata? Io sempre! No, no, no.
Të dominu janë. Të dominu. Po dominu janë këtë të bërë. Fermo!